te çështja e manastirit të Deçanit, sigurisht tash ju në ndërkohë ndoshta e keni ndonjë ta themi deklaratë të kurtit të konjusës së kujtdo qoftë prej liderëve të lëvizjes së ndosit të cilët e kam një deklaratë temën që dhe çdo duri prej këta se japin tokën e manastirit. Ka gjas. Po po, unë ju mbyty i prej durit. Çfarë s'po bën për spektakël edhe ti? Dhe në këtë kuptim, po e besoj këtë Ermal, dhe në këtë kuptim mendoj që shikimi i kurtit, por edhe i lëvizjes së ndosit ka qenë më shumë në vëzhgimin ta themi të lupës së drejtësisë. Sigurisht sa ka qenë opozit, ne kemi organizu besoj edhe protestat, demonstrata në atë kohë, me thonë të drejtën edhe në Deçan. Dhe në këtë kuptim, me qenë se ke një vendim të gjykatës kushtetuese e që ky vendim dhe të thëshin këta kolegë që i kam përpara ka qenë edhe në të kaluarën, por është i njëti nuk ka ndryshuar. Pa dashur që ta gjej fajtorin në të kaluarën, duke u thirrë në mos apelimin ose madje mos ekzistimin e komunës Deçanit rreth vendimit përfundimtar, mendoj që kurti do t'i përmend dy momente të ti edhe me cilat do të mundohem pra që t'artikulej ato që po du me thonë. E para thëtë unë i kam thirë arsyes, dhe arsyja më thëtë që duhet të apranoj vendimin e gjykatës kushtetuese për integrimet euro-atlantike në kuptimin e me qenë se kemi një proces për para si që shkia, pra që është këshilli i Evropës. Zëri Rejgjaj, dhe dyta, më falë të kërkoj ndjes, vesh më së haroj, që tre kryeministra para ti, Isa Mustafa, Ramush Haradinaj, Abdullah Huti, nuk e kam bu. Shumë e vërtit. Pra, që ta që i akuzoni për 20 vjetë, që ta që nuk leni gur pa gjujt në ta, që ta që nuk leni zez pa thonë për ta, që ta nuk e kam bo që të vendem gjykatës kushtetuese. Shumë e vërtetë. O ardhë Albin Kurti, cili ka thonë kur nuk e bëj, e boni. Kjo shumë e vërtetë, po unë nuk pajtohem në kuptimin e hedhjes së gurve, sepse... Jo, nëse donë gjujme edhe gaz lëtësjallës, jo veç gur. Jo, gaz... Po del gjykata më ndetë të s'keni gjujt. Ajo është vendimi gjykatës, tashti... Partia që më basur t'i ka komentu me t'i vete gjykatës. Por, jo, kjo ishte... Kjo ishte procesi politik, është edhe kjo. Më falë, unë me kisha të qujtë ndryshe, procesi pjekuris politike o kjo. Ajo që farë duha të them është kjo, unë deshta t'i përmen dy qaste të kurtit, dy momente, e cila për duhe edhe me artikulu, pas taj me vazhdu në këtë prizëm edhe më të tje. E para, a i thëtë, që në aspektin e dialogut me Serbin dhe vendimeve në këtë rast të manastirit Deçanit, të të povije koha kur vije në fillim kur e pa të marë pushtetin, që t'i fuz durt në këtë mëqal. Dhe kur hynë në një mëqal, sigurisht që nuk dele dhe i pasër. Tash më, po du me përmend një fjallë, vetëm i vdekur i cili lohet, është i pasër. Dhe në këtë kuptim, me qenë se Lëvizja e ndosi ka orë në pushtet gëgjavon, pasi kanë kalu shumë procese e krajata politike, e koncenzione, mendoj që edhe këtu, kur ka qenë Glauku, në këtë emision ka thonë që kam frikë që prej vendimit të gjykatës kushtetuese rreth manastirit të Deçanit nuk kemi ku të shkojmë, i përmendaj një dy arsye e që ato arsye, do më dhonë, në këtë ku nuk mund të kalojnë. Edhe tjetra, mendoj që është jo konvencionaliteti lëvizjes së ndosjes. Por arsye që... Glauku ka njohur se si kom nëzirë 996 video. Për mi pas pjesë të arkivës. Mirë që kjo arkiva është e mira ose defekti politikanit. Në fakt, po e thëmë, makthi më i mal i lëvizjes vetë vendosje. Makthi i gjithë politikanëve. Tashti. Që shpëndrojmë punë t'i ofërë? Jo, nuk po... Po qërë, bre, Arbër, unë e kom vesh një problem. Qëto vendimet e gjykatës kushtetuese, jënë kohën që aty. Nuk o që kanë dru asë gjykatë kushtetuese. Glauku Njufsa, nga kjo studio, ka thënë që ka
fakte dhe ka shembuj që dëshmojnë për një ndërhyrje të jashtëzakonshme. Madje edhe Rasim Selmanaj ka deklaruar që ka pasur presion nga ndërkombëtarët për një vendim të gjykatës kushtetuese në raport me tokat e manastirit Deçanit. Tash, i bjen që çdo kritikë ju ngon fakte të cilat i keni pasur përballë para se të bëheshit dhe të vinit në pushtet. Në momentin kur erdhët në pushtet, prisnit që do t'i bënit këto veprime, apo në fakt vota është trahtuar? Jo, nuk është trahtuar. Unë jam njëni prej atyne që dhe këto në Debat Plus, kur kemi fol për trashëgimin ortodoks Edina dhe kolegët këto, gjithmonë kemi thonë që kemi pas problem këtë aspekt. Edhe sa herë është rrah teli i dialogut Edina dhe Astriti edhe dy kolegë tjerë, edhe Dardani, që unë e kam persiat këtë pëthuise në gjdo debat. Kjo është e para dhe dyta, prej se kur kemi ardhë në pushtet, unë personalisht unë e kam di që realisht nëse ne synojmë që të vazhdojmë rrugën, të themi drejt antarësimeve në organizatat ndryshme ndërkombëtare, në këtë rast drejt Këshillit të Evropës, nuk mund të mos e zbatosh një vendim të gjykatës kushtetuese, ku realisht dëshiron që të bësh antare gjykatës së Strasburgut.